Bonjour à tous, përshëndetje të gjithëve. Tema për ditën e sotme është lëfityrë semple, koha e ardhme e thjeshtë. Le résultats de l'apprentissage, rezultatet e të nxënit, ka apprendre la formation de futur simple. Të mësojmë si është formuar koha e ardhme e thjeshtë. Konjuguer le verbe au futur simple. Zgjidhim foljet në kohën e ardhme të thjeshtë. Si tel le verbe irrégulier, listojmë disa nga foljet e parregullta. Les mots clés, fjalët kyçe, le futur simple. Les moyens, livre d'élève, cahier d'exercice, vidéo, etc. C'est quoi le futur simple? Ç'është koha e ardhme e thjeshtë? C'est un temps qui est employé principalement pour parler d'une action à venir. Është një kohë që është përdorur për të folur veçanërisht për një veprim që do të ndodhë, pra në të ardhmen. La formation. Formimi. Les terminaisons sont les mêmes pour tous les verbes. Mbaresat janë të njëjta për të gjitha foljet. Quelles sont ces terminaisons dhe cilat janë këto mbaresa të kohës së ardhme të thjeshtë? I shikojmë. AI, AS, A, ONS, EZ, ONT. Pra AI, AS, A për veten e parë, të dytë, të tretë, numri njëjës, ONS, EZ dhe ONT për veten e parë, të dytë, të tretë, numri shumës. Çfarë duhet kemi parasysh? Cilat janë rregullat e zgjedhimit të foljeve në kohën e ardhme të thjeshtë? E para, për foljet e grupit të parë dhe grupit të dytë, on ajoute la terminaison à l'infinitif du verbe. I shtojmë mbaresat infinitivit të foljes. Par exemple, le verbe danser est finir. Foljet kërcej dhe mbaroj. Po të shikojmë, janë të dyja folje me mbaresën erë dhe irë, dhe thjesht i kemi shtuar mbaresat foljes për se cilën vetë, mbaresat pra të kohës së ardhme të thjesht. Don së re, don së ra, don së ra, don së ro, don së re, don së ro. Në këtë mënyrë veprojmë për të gjitha foljet me mbaresën erë dhe irë. Përveç foljeve që kanë mbaresën yrë, të cilat shndërrojmë ynë në i. Për shembull, peje, peje re. Zgjedhimi është i njëjtë, thjesht kemi shndërruar y në i. E njëjta gjë ndodh për foljet me mbaresën eler dhe eter. Tu kemi një duble konson, pra një dyfishim të bashkëtingëllores l dhe bashkëtingëllores t. Je jetterai, tu appelleras, vous appellerez, etc. Ndërsa, për foljet e grupit të tretë, foljet të cilat mbarojnë me e humbasin këtë shkronjë në fund. Ekzemple, le verbe prendre. Je prendrai. Pra shikojmë që ka rënë mbaresa e dhe kemi shtuar mbaresën e kohës së ardhme të thjeshtë. Në këtë mënyrë veprohet për të gjitha foljet me mbaresën re. Thjesht heqim mbaresën e dhe shtojmë mbaresat e kohës së ardhme të thjeshtë për të gjitha vetat. Dhe disa folje e humbasin in në rastet kur kemi mbaresën i r. Comme le verbe acquérir, courir, mourir, etc. Certains verbes sont irréguliers au futur simple. Disa folje janë të parregullta në kohën e ardhme të thjeshtë, ashtu si dhe në kohët e tjera që ne kemi marrë. C'est-à-dire qu'il ne se forme pas à partir de l'infinitif, që do të thot, ato nuk formohen përmes infinitivit të foljes, me il conserve les mêmes terminaisons que le futur simple des autres verbes, por që ruajnë të njëjtat mbaresa të kohës së ardhme të thjesht, si të gjitha foljet e tjera, që tham AI, ASA, ASA, më falni, A, ONS, EZ dhe ONT. Pra këto janë mbaresat e kohës së ardhme të thjeshtë. Çfarë duhet fiksojmë këtu tek foljet e parregullta? Unë ju kam listuar listën e disa prej tyre dhe rënjën e foljeve të parregullta, të cilat ju duhet t'i fiksoni, a memorize, donk për t'i memorizuar, për t'i fiksuar. Dhe nëse fiksojmë rënjën e kemi të thjesht pastaj për të vendosur mbaresën për secilën vetë të foljes. Comme le verbe avoir,
être, faire, aller, devoir, pouvoir, vouloir, s'asseoir, etc. Pra të gjitha këto janë folje të pa rregullta. Më pas do kalojmë tek punimi i ushtrimeve në libër. Ushtrimi 4. Observe les phrases et classe les dans la phrase. Shikoni fjalit dhe klasifikojni tek shigjeta që është dhënë, e cila na tregon kohët. Maintenant, tani, pra aujourd'hui, demain, nesër, një veprim që do të ndodhë tani shpejtë, në të ardhmen, se themi shpejt, dhe donë diz u vënd o në 10 apo 20 vite, në një kohë të largët. Lile dialog e rëtkuvë lë fytyrë semple dhe se verbë. Lexoni dialogun dhe gjeni kohën e ardhme të thjeshtë të këtyre foljeve. Do t'i gjejmë këto folje tek dialogu dhe më pas në fletoren e klasës do t'i zgjedhoni për të gjitha vetat me radhë. Kalojmë tek ushtrimi 6. Konjugue le verbe travailler au futur simple. Do zgjedhoni foljen travailler, punoj, pra në kohën e ardhme të thjeshtë për vetat që mungon. 6b, 6b, comment se forme la conjugaison des verbes en er? Si formohet zgjedhimi i foljeve me mbarësën e r? Au futur simple. Në kohën e ardhme të thjeshtë, çfarë thamë ne? Mjafton të shtojmë mbarësat që merr folja në kohën e ardhme të thjeshtë e infinitivit të foljes. Le futur simple des verbes en er se forme comme pour les verbes en er. Koha e ardhme e thjesht e foljeve me mbaresën i rë, formohet njësoj si që thamë për foljet me mbaresën e rë. Le futur simple de verb on er e, koha e ardhme e thjesht e foljeve me mbaresën rë e se formë sur la base l'infinitiv son le e. Dhe kjo formohet me bazën infinitivit të foljes, por pa mbaresën e, si që thash pak më lartë. Apre, l'exercis 7. Ushtrimi 7. Lile dialog e rëtkuv lë fytyrë semple dhe se verbë. Lexoni dialogun dhe gjeni kohën e ardhme të thjeshtë të këtyre foljeve, të cilat janë folje si që shikoni folje të parekulta, dhe pasi të gjeni formën e këtyre foljeve, do t'i zgjedhoni në fletoren e klasës për të gjitha vetat me radhë. Ushtrimi 8. Asosine fkazë o profesion. Lidhin i fjalit me emrat e profesioneve. Detyr shtëpije, komplete les exercices dans le cahier d'exercices page 56-57, plotësoni ushtrimet në fletoren e punës, faqa 56-57, kuptohet janë ushtrimet që kanë lidhje me gramatikën që sa po morë, e konjugue de verbe au futur simple, zgjedhoni dy folje, në kohën e ardhme të thjesht në pletorën e detyrave të shtëpisë. Punë të mbarë.